Situacioni gjeopolitike mes Izraelit dhe Iranit tashmë edhe në vendin tonë e kanë bërë të vetën. Kjo është vrejt më së shumti me ngritjen e çmimit të derivateve. E sot po dalim të shohim se çka po mendojnë qytetarët për këtë ngritje të çmimit dhe pasojat e saj. Është e pamundur që ato sasi të naftës të cilat kanë qenë këtu i marrë me një çmim krejt tjetër, tash të ngritën me një çmim krejt tjetër. Do të thotë është abuzim me qytetarit, është abuzim me shitjen e derivateve të naftës nga kompania. E dim që pas ngritjes së derivateve kanë lujt çmimet edhe disa relacione nga vendet e tjera të biletave. Sa është se kjo sipas juve si qytetar? Po edhe kjo është, kjo ngritja e çmimeve të biletave është e lidhur ngushtë me çmimin e derivateve, sepse ajo e dikton çmimin e biletës, çmimin e derivateve. Sa shqetësuese sipas juve? Po është shqetësuese. Sa kanë mu ataku për keq qytetarët? Gjithë barën e kësajnë e bartën qytetarët, sepse kompanitë në ato që ato asnjëherë nuk shkojnë në humbje dhe gjithë barën ja hedhin qytetarit. Në këtë rast nuk është korrekte kjo. Do të ishte korrekte sikur çmimi të ishte real dhe të ishte çmimi i cili është importuar me rritje në oaza botërore. Por jo çmimet të rritën në ato rezervat naftës që i kanë pasur kompanitë dhe ato çmimet të rritën në një shkallë caktuar derisa nuk kanë arsye për diçka të tillë. Unë thash edhe më herët që kjo është e ndërlidhshme dhe ka varësi të drejtë për drejtë nga çmimi i derivateve, sepse kompanitë e udhëtimeve të transportit publik ato duhet ta blejnë naftën dhe me atë çmim që blejnë naftën ndoshta s'mund të përballojnë çmimin e biletave të cilat kanë qenë më parë. Kështu që nuk i fajsoj ato kompanitë, po është faj kryesor është te kompanitë që bëjnë furnizimin me derivatet naftës. Po, jo bashkë mirë. Po shkak se na po kemi probleme me pasagerët. Ne punoj taksi, dhe ne jo po dhe ta kolegë. Ajo vjen thotë ço taksimetri kur tarifa ka shku për shembull e notës. Tash e keni 34 mos gabon. Çdo ditë po rritet ka 2 cent, 3 cent. Mos kem llogari migron me këtë çmim tash më don hadi se po çe ditë e parë këtë vjet. Po tani që keni detyruar me ngritjeve. S'kem çfarë pa vazhdoj çështo po. Mendimi jam është edhe jam edhe këtyre kolegëve përgjithësi. Tash për ta sa po mundim ja dalë. Po ne pejmë mëngjes në turë kum po. Tash llogaritë që ora është. Ora 12, 4 minuta në 12, pe orës 8, 3 euro. Tash llogaritë që është. Të zgjidhe s'ka heq. Ai me pas zgjidhe kishin kryer qeveria punë të vet. S'ne kishin lënë neve. Kaq, çka kam ashtu. Këtë aspekt, inshallah në lufta kjo dhe zbresin çdo çmime që do. Se po gjë tjetër perspektivë s'ka këtu. Nuk është vendos. S'po di sa po shkon këtu. Nuk ka siguri diçka që më thon, ose zgjop për shembull 1 ose 2 ose s'po di sa zgjop. Që bëa kjo shkëndej 2 euro, më di sa është. Qoftë derivatet, qoftë gjërat e artikujt ushqimor, rryma e të tjera. E këtë e rëndon edhe ma shumë pra dhe ngritja e çmimeve të derivateve. Po kjo është për momentin shumë e keqe e të mërshme do të thoja. Se po na qesin para mundësive jo normale të ekzistencës. Kështu. Po. Në rastin e derivateve, sa po e vrini si qytetarë ndryshimin? Po vrehet ajo më njëherë vrehet. Duhet makina të lejonosh, të ecim këmbë aq sa mundemi dhe kështu ta përballojmë situatën për ndryshe, keq është. Jo mirë, partnerësi shumë e madhe. Megjithëse kjo puna e derivateve është edhe problem pak më i thellë, lidhet me luftën në lindje në Iran, Izrael e kështu me radhë. Po sa në tjera nuk kanë bëjmë ato, janë e keqja jone.
e pamundësive tona për të gjetë rrugdalje. Po, mendoj nga pushteti ynë, ka hyrë kollaps edhe presim tash.